Në studio, Floriana Garo, zëdhënëse zyrtare fushatës Partisë Demokratike, të gjithë e njihni. Floriana, përshëndetje, mirë se vjen në studio. Përshëndetje, mirë mbrëma. Është kënaqësi që t'jem këtu. Kënaqësi edhe për mua. Do të realizojmë bashkë një bisedë mes politikës dhe jetës tënde. Në disa kohë më parë, të gjithë përmes deklaratave tuaja u çuditën apo ju erdhi lajmi papritur që do të largoheshe nga Shqipëria, do të shkoje në Zvicër, atje ku krijove jetën tënde, familjen tënde, ke njohur edhe bashkëshortin tënd, ndërkohë që ngritet edhe biznesin tuaj. Dhe ja ku jemi tani, përsëri një ndryshim në jetën e Florianës, zëdhënëse e fushatës së Partisë Demokratike. Si erdhi ky vendim? E thash edhe dje në një mbledhje që kishim me zonjat e kandidatët e Partisë Demokratike që jeta ime ka qenë vazhdimisht me ndryshime. Ka qenë me ndryshime kur kam ikur në moshën 15 vjeçare në Amerikë, kur jam rikthyer këtu në Shqipëri në moshën 23 vjeçare. Pastaj sërish kam ndryshuar, ika prap në vitin 2017, u ktheva. Ka patur një etapë që kam luajtur volejboll, pastaj jam marrë me modeling, kam qenë Miss Shqipëria. Më pas jam marrë me televizion, jam marrë me biznes, dhe tani rikthehem ndryshe në një fushë tjetër, shumë me mundësinë për të ndryshuar gjërat. Kështu që lëvizja ka qenë thelbi I jetës time në fakt. Si erdhi ky vendim? Ishte diçka që ishte mirë menduar, zgjente diku, apo erdhi në formë papritur, një ftesë qurbe? Jo, ishte një mendim që ishte menduar. Ishte menduar prej disa kohësh, jo prej shumë kohësh, po prej disa kohësh. Ne kishim gjithmonë me bashkëshortin e kemi diskutuar mundësinë e rikthimit në Shqipëri. Ai ka jetuar në Zvicër për 28 vjet, është shqiptar, I lindur dhe I rritur deri në një moshë të vogël këtu në Shqipëri dhe pastaj ka emigruar. Dhe gjithmonë me dëshirën për të kthyer. Është e çuditshme sepse unë e kam jetuar në Shqipëri ndërkohë që ai nuk e ka jetuar shumë, por gjithmonë ka patur patriotizmin brenda. Dhe bashkë kemi diskutuar për mundësinë e rikthimit dhe mundësinë e luajtjes së një roli të rëndësishëm. Por mund të ishte përsëri për shembull në ekran. Ju drejtoni një emision, ka qenë emisioni jo vetëm në televizionin Klan, ndërkohë që tani merret një tjetër orientim. Kush ju bëri ftesën për të qenë zëdhënëse e Partisë Demokratike? Sigurisht që zoti Lulzim Basha më bëri ftesën për të qenë zëdhënëse e Partisë Demokratike, por unë vetë kam shprehur dëshirën për të kontribuar për Partinë Demokratike në fushën e politikës. Pra ka qenë diçka që është menduar me kohë, me familjen time, diskutuar edhe menduam që tani ishte momenti për ta bërë këtë gjë, për të dhënë këtë kontributonin, për të dhënë këtë rol timin në ndryshimin e situatës. Pra nuk do të mbetet vetëm tek zgjedhja, deri tek zgjedhjet, po do të vijojë misioni juaj edhe më pas? Ideja është për të vijuar misioni im, patjetër. Patjetër jam kthyer këtu me këtë qëllim, sigurisht që është një fushë e re edhe për mua dhe është e rëndësishme që njeriu edhe ta testoj veten edhe të provoj se sa I Zoti është në diçka që bën edhe se sa shumë I meriton gjërat, por synimi është për të vijuar. Si ju duket opozita, Partia Demokratike dhe lideri I saj, zoti Basha? Sa frymëzon Partia Demokratike dhe kryetari Basha? Sigurisht që tek opozita unë shoh shpresën e munguar këto 8 vite, do të thoja, duke qenë 4 vite, gati 4 vite larg Shqipërisë në Zvicër, e kam parë Shqipërinë me një tjetër sy. E kam parë Shqipërinë teksa nuk rritej dhe nuk zhvillohej dhe më ka ardhur keq sinqerisht. Dhe prandaj kam menduar që vërtet është momenti për ndryshim dhe shikoj tek Partia Demokratike këtë entuziazëm për të ndryshuar gjërat edhe për t'i bërë më mirë. Kështu që prandaj kam vendosur që edhe unë të jem pjesë e kësaj. Megjithatë, për sa I përket bindjeve, unë kam zgjedhur që të jem e djathtë prej kohësh, tjetër se nuk ka qenë e shprehur më përpara, por thellë për brenda unë jam e tillë. Kështu që sigurisht që Partia Demokratike ishte partia që unë do zgjidhja. Por duke I parë gjërat edhe nga jashtë, teksa keni qenë në Zvicër, çfarë ju ka zgënjyer nga qeveria kryesore? Çfarë kam parë unë zgënjyese nga qeveria është që qeveria është marrë shumë me imazhin.
shmerr shumë me imazhin, me zbukurimin e shesheve, e disa rrugëve të vogla, e disa qendrave qytetesh, e megjithatë shpenzimet kanë qenë të jashtëzakonshme, borxhi vetëm është rritur dhe nuk janë bërë investime të duhura që vërtet përmirësojnë jetën e njerëzve. Këtë e kam parë si shumë problematike nga jashtë, madje po diskutonim edhe me familjen më përpara. Vitet e fundit, madje vjet është përfunduar, një plazh i mrekullueshëm në Gjenev, një plazh që ofrohet gjithë qytetit Gjenevës, që është bërë nga fillimi në liçen, kur është hedhur rëra, është bërë një muze për brenda, është bërë rruga shëtitoria me të gjitha komoditetet e mundshme, krejt falas për qytetarët, dhe i gjithë ky projekt masiv ka kushtuar 65 milion franka. 65 milion franka dhe të mendosh që rrogat mesatare në Zvicër janë mbi 5.000 franka në muaj. Kështu që gjithë ky investim për kaq para. Këtu në Shqipëri 25 milion euro bëhet 1 kilometër rrugë e sheshtë. Domethënë ka diçka që nuk shkon. Ka diçka që nuk shkon. E ndërkohë njerëzit paguajnë për këtë gjë. Dhe investimet nuk bëhen dhe jeta nuk ndryshon. Domethënë kjo më ka bërë vërtet të jem, është një shembull i kësaj që më ka bërë vërtet të mendoj dhe të kam thënë kjo nuk është në rregull. Floriana, çfarë mendon për kryeministrin Rama? Siç e thash më përpara, mendoj që është për atë personalisht, po edhe atë që përcjell, sepse është tjetër të flitet për qeverisjen, po edhe vetë për kryeministrin Rama. Shiko, kryeministri është personi që e qeverisë vendin, është personi që ai tregon këtë imazh, ai flet me imazh, ai është ky lideri karizmatik që shpesh herë njerëzit thonë, por që është lideri i imazhit dhe jo i veprave. Ajo që mbetet janë veprat, nuk është imazhi. Njeriu duhet njihet për çfarë ka bërë, jo si është dukur. Kështu që këtu ka qenë problemi për mendimin tim dhe këtu e shoh problematike edhe qeverisjen edhe ato vetë. Dhe përveç kësaj edhe një lloj arogance të shprehur që unë nuk e kam pëlqyer të drejtën. E keni fjalën edhe me zhvillimet e fundit? Sigurisht dhe me ato, por jo vetëm, edhe duke parë thjesht profilin e tij të rrjeteve sociale, shikon një lloj arogance në mënyrën se si shfaq fotografitë, se si u flet njerëzve, dhe ndërkohë një lider duhet jetë aty për të shërbyer njerëzve dhe jo për të shfaqur këtë lloj prepotence, kështu që nuk jam dakord me këtë. E kuptoj. Si e gjetite atmosferën në Selin Blu, në Selin e Partisë Demokratike? Tani do të kemi një imazh, është imazhi juaj, që ndoshta do të jetë edhe çdo ditë në ekran, ndoshta edhe disa herë, ndivaret edhe nga zhvillimet që do të ketë, ama do të jetë imazhi juaj. Zyrtarizohet pra Partia Demokratike me imazhin tuaj për fushatën, por që ju thoni që nuk do të mbetet më kaq. Diçka rreth atmosferës aty, si ju duket? Shiko, jam ndjerë shumë mirë. Në fakt, e kam marrë me shumë emocion në fillim, sepse sigurisht unë jam një natyrë e përgjegjshme dhe dua që të përgatitem gjithmonë për gjithçka që bëj, por jam ndjerë shumë mirë. Ndoshta eksperienca në media vërtet më ka ndihmuar, por kam vënë re edhe diçka që dua të theksoj, që ekipi me të cilin unë punoj atje është vërtet i mrekullueshëm. Edhe njerëz të vërtet, domethënë, shumë mendje hapur, shumë mikpritës, që më kanë bërë të ndihem mua si në shtëpi, më kanë dhënë edhe atë rehatin edhe të gjithë informacionin që unë kam patur nevojë që të kem, sigurisht, edhe jam ndjerë mirë. Tani të shikojmë se si do jetë në të ardhmen, por besoj që deri tani ka shkuar mirë. E qartë. Do doja të kalonim pak bashkë përmes fotove, sepse e thash edhe në fillim që është një intervistë që do ta ndërthurim mes politikës dhe jetës tuaj jashtë saj, pse jo dhe jetës private. Një foto ndër të rrallat në fakt me bashkëshortin, sepse jeni shumë hermetike, gjithmonë keni qenë. Keni zgjedhur formën tuaj private pra për të hedhur ato foto që ju dëshironi në rrjetet sociale apo në media. Ja tek është kjo foto? Po. Ky është bashkëshorti juaj? Ky është bashkëshorti im, Enisi, i cili edhe prej profesionit që ka, ai është avokat me zyrën e tij në Gjenev. Është më diskret se sa unë, nuk ka qef duke dhe daljet publike, madje edhe tani vonë edhe është prap me dyshim nëse duhet të shfaqet në një foto e tij apo jo, megjithatë e kupton dhe faktin që unë jam person publik. Besoj që foto ka qenë edhe me mirat
drejtimin e tij. Foto. Jo, nuk i kam thënë. Megjithatë, këtu jemi me pushime në Kamoli, edhe është një moment shumë i Çfarë ndodhi? Mbyllët biznesin tuaj që e ngritët nga e para? Jo, Bona fide. kjo është për të theksuar, patjetër që nuk e kemi mbyllur. Sigurisht që koha, dhe kjo është për të theksuar sepse njerëzit janë shumë kurioz për këtë. Biznesi është atje, Bona Fide Business, drejtohet dhe menaxhohet nga partnerja jonë atje dhe ne jemi shumë të qetë nga kjo anë, sepse sigurisht që e ndjekim nga këtu, por ajo është prezent aty fizikisht edhe e ndjek. Megjithatë, me ardhjen e Covidit, vërtet bota ka ndryshuar. Dhe nëse nuk do kishte qenë Covidi që vinte, duke e bërë botën online tashmë, që ti e shikon vetë edhe intervistat bëhet online, edhe punët bëhen online, shumë njerëz nuk po shkojnë më në përzyra sepse i bëjnë gjërat online, gjithçka është mundësuar që të bëhet dhe kështu nga çdo vend i botës. Kështu që ne punën e ndjekim nëpërmjet internetit. Vetë keni kaluar Covidin? Jo që e dim. Në djemin tuaj, Jo që e dim, jo. Shohim një foto tjetër, Floriana, keni 2 fëmijë, një vajzë dhe një djalë të vegjël. Sa janë, mosha? Tani djali është rritur, nuk është më beb si atje. Djali është 1 vjeç e 3 muaj, kurse vajza Përsëri poshnjë. Po, janë të vegjël. Ka patur edhe ditëlindjen ditën e djeshme, ju urojmë jetë të gjatë. Faleminderit shumë vajza. Si është t'jesh nën, Floriana, sepse ndodhi shumë shpejt, u bët me 2 fëmijë, ndërkohë që kur ishit në Shqipëri, ishte një tjetër jetë për Florianën. Si ka ndryshuar me këto raporte? Kam ndryshuar shumë, kam ndihmuar shumë fakti që kam jetuar në Zvicër dhe jam larguar disi nga vëmendja e publikut këtu. Mendoj që të qenit shtatzan dhe të qenit nën ka nevojë për një lloj privatësie, të paktën në fillim, sepse nuk e kam ndjer këtë presionin e të dukurit mirë gjatë gjithë kohës, e të qenit gjithmonë në imazh dhe e kuruar, sepse njeriu ka dhe momente jo shumë të bukura ku nuk ndihet shumë mirë edhe shpirtërisht edhe fizikisht. Kështu që kjo gjë më ka bërë mirë, po ama mund të them që është gjëja më e bukur që kam bërë. Edhe është gjëja më përmbushse që kam bërë, edhe mirë kam bërë dhe fëmijët që i kam bërë pranë njëri tjetrit në moshë, edhe mendoj që është pasuria që do kem gjithë jetën, familja. Gjatë kësaj kohe keni qëndruar shumë pranë fëmijëve, ndërkohë që tani koha do të jetë më e kufizuar, apo jo? Sigurisht që kam qëndruar pranë fëmijëve, po unë kam punuar. Kjo është për t'u theksuar. Domethënë e kam ndjekur biznesin tim gjatë gjithë kohës, kështu që nuk është se unë u shkëputa për t'u dedikuar vetëm familjes. Unë isha në anonimat në Zvicër, megjithatë kam punuar, kështu që fëmijët e mi janë mësuar edhe që mos më kenë pranë gjatë gjithë kohës. Sigurisht kam kaluar më shumë kohë me ta, se sa do detyrohem që të kaloj tani që është kohë intensive zgjedhjesh, por ata janë të mësuar edhe me këtë. Do të vijoni përsëri të jeni me ato udhëtimet pra jeta mes Zvicrës dhe Shqipërisë? Nuk është se është një shpërngulje? Është një shpërngulje. Mund të them që është një shpërngulje. Tani, jetës nuk i dihet asnjëherë. Unë jam falënderuese fatit ose Zotit që kam mundësi që ta bëj këtë zgjedhje për të parë të dyja opsionet, por kjo do jetë më shumë e vlefshme për tim shoq, i cili e ka biznesin e tij kryesor, punën në zyrën e avokatisë, kështu që do shkoj edhe do vi sipas mundësive edhe sipas nevojave gjatë gjithë kohës. Kurse unë jam çik më e favorizuar sepse kam këtë partneren time Laurën që e ndjek biznesin. Kujtoj atëherë titujt e bujshëm të portaleve apo të gazetave që Floriana Garo lë televizionin për dashurinë e saj apo për bashkëshortin, ndërkohë mos është e kundërta tani? Po i lë ai gjërat për ty? Shiko, kjo ishte një vendim i përbashkët, sigurisht i menduar, por gjithashtu ndonjëherë gjërat përputhen në një mënyrë të çuditshme dhe pika dy vjen mbi nga universi. Pra ndodhi edhe Covidi, ndodhi dhe fakti që po vinë zgjedhjet, edhe të gjitha këto që sikur plotësojnë atë puzzle-in e jetës tonë. Kështu që do ta konsideroja të këtill vendimin, por sigurisht kur bashkëshorti im ka folur për shembull me kolegët e tij, ata e kanë thënë ajo e bëri për ty, ti bëje për të.
Është një kthim le të themi kështu. Ndoshta megjithatë dua ta theksoj, ta ritheksoj që është një vendim i marrë nga të dy, sepse të dy e kemi ndjerë që Shqipëria është vendi ynë i zemrës, është vendi i njerëzve tan, është vendi që na ka bërë të ndihemi më të lumtur dhe sigurisht që nuk është në i qef i madh të shkosh jashtë Shqipërisë, pavarësisht se njerëzit e mund ta shohin Zvicrën, Europën, Amerikën si vendin e mundësive, ikin vetëm nga pamundësia ekonomike. Nuk ka arsye tjetër për ta lënë vendin tonë. Nuk ka arsye tjetër. Unë e kam ndjerë çdo moment, e kam ndjerë gjatë kohës së Covidit që fëmijët e mi i pan gjyshrit e tyre vetëm një herë në fillim, kur ndodhi dhe pastaj si pan më gjatë gjithë vitit. Kështu që unë nuk e dua këtë lloj, nuk dua që fëmijët e mi të rriten kështu. Dua që fëmijët e mi të rriten në Shqipëri, në një Shqipëri me mundësi dhe sigurisht pastaj do kenë mundësi tjera për të shkolluar dhe për të jetuar ku duan ata, por ky është vendi i origjinës. E kuptoj. Si kanë qenë këto ditë që je kthyer në Shqipëri? Ke patur daljen e parë, kjo është një foto shkëputur nga dalja e parë në selinë e Partisë Demokratike në një komunikim për mediat, në një deklaratë për shtyp. Kanë qenë ditë me takime këto apo ditë më tepër të qëndrimit në seli? Kanë qenë ditë që unë kam qëndruar në seli dhe kemi thurur edhe planin e të qenit imazh i partisë. Dhe si do jetaj? Sigurisht do ta shikoni, nuk mund t'i nxjerr të gjitha, por ka qenë një plan i mirëmenduar që do të ekzekutohet çdo ditë më shumë gjatë fushatës, por mund të theksoj që unë nuk është të dal atje dhe lexoj deklaratën që më jepet, jo, është diçka që diskutohet mes gjithë ekipit dhe unë duhet jem prezent që të flas me të gjithë anëtarët e ekipit për këtë gjë, për të dukur sa më mirë dhe për të shfaqur atë që vërtet Partia Demokratike është. Ne shohim kudo që ka sondazhe, të paktën e gjithë kjo kohë fokusohet le të themi tek sondazhet për të parë një pritshmëri të asaj se çfarë do të sjellë 25 prilli. Si ke pritshmëritë për 25 prillin për Partinë Demokratike? Sigurisht, unë jam këtu sepse shpresoj. Sondazhet sigurisht që tregojnë diçka, nuk tregojnë të vërtetën absolute, sepse asnjëherë nuk dihet, por mendoj që gjithmonë e më shumë njerëzit do të arrijnë ta realizojnë dhe ta kuptojnë ndryshimin që po vjen. Gjithmonë e më shumë gjatë fushatës ku ne do ta shpalosim gjithçka që për cilën kemi punuar dhe njerëzit do të shikojnë Partinë Demokratike në potencialin e saj të plotë. Floriana, diçka të fundit të mungon në studio televizive, ekrani, ndoshta paralelisht në një të ardhme të shpejtë, të afërt, mund të keni edhe ndonjë program tuaj apo është ende një Tani nuk më mungon sepse ja, e marr këtë kënaqësinë duke qenë këtu, duke komunikuar me publikun në këtë formë, duke qenë në media dhe duke qenë sërish figurë publike. Megjithatë, unë e kam thënë gjithmonë që televizioni është një dashuri e madhe imja, edhe kur s'kam thënë kurrë për asgjë. Kështu që jam e hapur të shohem. Shumë suksese të uroj Floriana Garo në punën tuaj, suksese në vijim. Faleminderit shumë për ftesën. Jo vetëm në selinë e Partisë Demokratike, por edhe më gjerë në një jetë që ju e keni ndërtuar mes Zvicrës dhe Shqipërisë. Faleminderit që ishte me në studio. Faleminderit shumë për mundësinë. Përfundon këtu biseda me Floriana Garo, në fund është